Në drejtorinë rajonale të shërbimit të transportit rrugor Sarand, mjetet që nuk kanë shlyer detyrimet për taksat shkojnë gati 2500 të tilla, numrin më të lartë të debitorëve e zënë individët. Sipas Elvira Lidhimës, përgjegjëse degës së financave në këtë drejtori, ata që nuk shlyejnë detyrimet vijojnë të ngarkohen vit pas viti edhe me kamat vonesat. Gjithashtu, penaliteti prej taksave të prapambetura pengon një mas të madhe të regjistrimit të mjeteve të reja dhe përpilimin e kontratave të shitblerjes. Procedura që ndjekim ne është çdo fillim viti, mbas 3 muajve, mbas 6 muajve, i dërgoj një shkres policisë rrugore të Sarandës dhe drejtorisë së datimeve, se duke u bazuar te ligji 95 i taksave, është në kuadër bashkëpunimi për vjelljen e këtyre debitorëve. Por të them të vërtetën, nuk kemi asnjë lloj bashkëpunimi. Kemi kaq vite që po e bëjmë këtë procedurë dhe asnjë lloj bashkëpunimi me policinë apo me drejtorinë e datimeve. E vetëm e gjithë që kemi bërë ne këtu, një gjithë pozitive që bëri drejtoria jonë, se ka ndodhur që është bërë ndryshimi pronësis dhe blerësi nuk ka ardhur të bëjë ndryshimin e pronësis. I ka lënë taksat në emër të shitësit dhe ato vazhdojnë. Dhe në drejtoria e përgjithshme ka nxjerrë një urdhër që shitësi që ka qenë të vijë të bëjë një deklarim, formular deklarimi, që të dalin nga kjo përgjegjësi, se ka kontratën e shitblerjes që ka shitur para 5 vitesh, para 1 viti apo para 10 vitesh, vjen dorëzon atë fotokopjën e kartës e kontratës së shitblerjes, plotëson një formular deklarimi të shitësit dhe ne ndërkohë këtë formularin e deklarimit i dërgojmë shkres zyrtare policisë dhe blerësi ndërkohë. Kështu që shitësi automatikisht kalon nga detyrimet se nuk i takojnë faktikisht aty. Në drejtori rajonale të shërbimit të transportit rrugor në Sarand, janë të regjistruara gati 12.000 mjete, ndërkohë që rreth 2500 të tilla vazhdojnë të mos shlyejnë detyrimet.